jetesa dhe me thonën, është të shkuar çdo ditë, jetu të zhdukrin janë këtë Kosovën, sidomos. Janë të e shumë vend me shumicë. Unë për veti 4 fëmijë kum postu, i kam këtu asnjë, veç me shoqe. Nuk mujt as me thonë mos shkone, as shkone. Se s'ka sigurt kushtot. Perspektivë të s'ka tana. Që tash e vetë dyti me 800 euro së Si është jetesën këto të në vendin tonë? S'u flas vetëm për Skënderaj, por për gjithësi në Kosovë. Si jetesa dhe me thonën, është të shkuar çdo ditë, jetu të zhdukrin janë këtë Kosovën, sidomos. Janë të e shumë vend me shumicë. Unë për veti 4 fëmijë kum postu, i kam këtu asnjë, veç me shoqe në Jashtë kjo? Këtë ka vetë jashtë. Shkojnë ka në vizita tjesë nëse veç. A ju tha mos shkoni, sa shkoni vendin, a ju tha mos shkoni këtyre? Nuk mujt as me thonë mos shkone, as shkone. Se s'ka sigurt kushtot. Atje një jetesë më e mirë, Po dhe më s'koftë jetesa me mirë perspektivë të s'ka tana. Pritet e me më e mirë atje. E ti vetë a ke mendu me shku me gru me jetu të njëni prej fëmijëve? Qenë në kohën e Jugoslavisë, kum qenë 10 vjetë Kroaci, dhe që kry atje, mas e tjerë ku morë këtu, dhe me thonë, më ka pëlqy gërbete, po ku atë më punën. Sa me ndonë që kish desh me qimë paga mesatare këtu me bu një normale? Për besën që shem të pone, dhe me thonë, që ta shë vete dyti me 800 euro së mëte. 800 euro këtu nuk dalje? Shënër nëse dhe vete dyti, mësë pas pak me animu hënez më punë mi. Dhe me thonë, shëndetësia mas pari është nivel katastrofë. Zda njerën i kam përmi 50 vjetë, që i ka 45-50 anena terapi, shkojnë 200 euro në mytë. Nuk është një mjaftushme, Nuk shpimet është knejtë. mjaftushme, rryma nalt, s'ka të këshësh. Mu më dhime shumë kjo Kosovë, sa gjo kjo derës nëse së një portë bëshatisne. Shumë më dhime. Me pas mundësi nuk e lënë asë një më shku. Në me thonë, po edhe mi pengu nuk mëj, që shtu shtarë kuha. Pas pas ke fëmijët Unë e që pas fëmija ka mi nuk janë këtu, vetëm një qike A kam menoj këtu. më këthy kështë në hera jo? Po e menojnë që shtu kanë thotë tonë. Menojnë, më prame. Steke pas që po bëhet mirë, një me këtheke, ku më shku para 50 vjetë në Gjermëni, mi bleni traktar. Tha, kur që traktar s'ku mujtë mi blej. E s'di sa të më kultue. E ka blej trakturet të ta në ato, po mo kur s'ka mujtë në këty konë. Me thonën që tu, po qëre që dhe me thonë i shala për ju e qenit të ri, dërshojnë qenit pak, se nuk është mirë hecë. Për besure që ta shpishin edhe vetë, edhe pak, të veç mundesh me njerë sa ishe. Me gjejme, me ditë kasoja. Po të kojtë një. Falenderoj shumë për konë që ta me. S'ka pse ka lefshet mirë, me të mirë, që të menimi jam keq që kjo tash, nuk e di gjithë ku shko menimi e vetë. Qërë, e Drenicës jam. Po, Po që me po presë më po mirë. për besë, nuk e di që shko po mirë, unë një skeq. Unë një s'ka që... Më deshta dhe qka me shtu, po i para kamera. Ja, thujet ashtë, po flasë. Mas pare në kryt nuk është mirë. Kry? Në kryet e në kryt s'është mirë, në Prishtinë s'ka koma të konë mirë. Në me thonë, Peqat janisët, për një. peqat jeshtet nisët në kry, që të ndohet njerë në kokë, kënena trupi s'ka vlerë. Që ati është të lëndune, që këshore që shë puna vështë të tregoj që kënë parlament që të ka hnura, dhe ishë në 10-11 që nisë në hajgora në kënej, dhe me thonë një morën, punë që është ndëgjua 250 euro, veç që hinë që ato 10 minuta sorini merë me ditje, e shqetarët të ngojnë mas të ujnë, le të votojnë sa të punë. Ata të pëton pagun të nej, që ashtë, veç me jeme dojnë. Qësore, veç me jeme dojnë, 250, që shtë shkrujke, nuk jam e sigur. Politikanë të. E 250 euro, penzenisti nuk e merë 2 muje gjysë. Pak të vërtet. Ku i jem çdo penzionist, po çka e dalin mi mora 300 euro, 400 euro, veç banët mikin e këtale. I sholajnë e mirë. Faleminderit shumë. Ditën e mirë, 10.000 ka lefshtë. As ditën. Qysh është jeta në Zvicër? Ma mirë në Kosovë është. Asnjëherë nuk ka shku në mendje me u kthy përfundimisht në vendin tonë? Jo asnjëherë, po çdo natë, se çdo ditë, po kur s'ke mujt në ardhë. Gjithmonë e shoh fundin e jetës në Kosovë. Se një rrugë Zvicër e merr ta zonë mesatare 6.000 franga, 1.700 franga, 2.000 franga ke tatim. Çka është më e keq që flasin disa njerëz për Zvicër, thotë unë në Zvicër paguaj 120 franga. Është një rën për atë gërbetçar. Në cilin vendin jashtë? Në Zvicër. Zvicër, se sa ko? Pak paleti. Kur kom lejone? Po sigurisht 20 vjet i kjo, unë pak më shumë. 20 i kam. Unë pak më shumë se 20. Me familjeve? Po si kip, me familje. Qysh është jeta në Zvicër? Ma mirë në Kosovë është. Ma mirë në Kosovë, se s'po kthehesh pra.
Kjo është një pyetje shumë e madhe që do të kohë me u përgjigje me shpjegu. Janë shumë gjëra që të lidhin. Nuk është pyetje vetë që është ekonomike, po ka shumë gjëra tjera që të lidhin. Pjesë tjetës e pas ka kalu në Zvicër, të qenë këtu e kalu hala. Asnjëherë nuk ka shku në mendje me u kthy përfundimisht në vendin tënd? Jo asnjëherë, po çdo natë, se çdo ditë, po kur s'ke mujt në ardhë me vendos një gjatë. A është arsyeja puna, paga? Jo, fatmirësisht nuk është pyetje vetëm çështja e punës, po ka shumë probleme tjera të lidhur. Shëndetësia e fëmija, rreth i obligimet që kemë, kështu që ëndër çdo herë shohim në bankës. Ëndër e keni çdo natë po thua për marrë në Kosovë. Kur s'kam dashur me bëku gjë në Zvicër, personalisht. S'kam dashur me investuar fjalë, kështu që gjithmonë e shoh fundin e jetës në Kosovë, po. Sukur këtë që kanë shku para me mu dhe mas me shkaku i probleme, kriza, se ma mirë se në Kosovë s'ka kërkon. Me gjitha, pika të din që janë, vrejtit e voglë, po të s'shën për shumë, po. Sa është paga minimale në Zvicër? Sa mjaftë bisedu me këtë me një shok më herët. Ka pra njerëz të si kuptojnë termin çka është rrogë minimale, çka është rrogë mesatare dhe çka është rroga brut. Po është një gjë që duhet një kohë pak më gjatë më shpjegoj njerëzve se pas një ditë një koment. Thot rroga minimale, rroga mesatare, plus thotë Zvicër është 4200 franka. Që s'ka të tash një parafërsisht. Jo sa e thamun, po s'është realiteti, duhet me kuptu që rrogë minimale në Zvicër nuk ka në 4.500 franka, rroga minimale, flasëm gjithmonë rroga brut. Po nëse flasëm për rrogën mesatare, ose rrogën minimale, mesatare, minimale, mesatare dhe brut. Rroga mesatare në Zvicër sillet dikon rreth 7.800 franka. Po. Zyrtarisht. Jo që po kam qef unë me thamë, po mundesh me konsultu. Sa pitone e bjen edhe me harxhu ma shumë ajo? Po shef. Njëri harxhon sa ka. Nëse ki 2.000 euro, harxhon 2.000. Po nëse ki dhe 7.000 euro. Po mi pas edhe 500. Ja ka lënë edhe me 500. E këtu a kështë mujtë mja dalë me pagat Kosovës, nëse ishe këthi përfundimisht me jetu? Po ndoshta ishe adaptu, po edhe këtu s'fitohet keq. 500 euro, 700 euro. Ta shtu bën krahasimin 500 euro me 5.000 euro e 5.000 franka. Edhe një kafe këtu është 50 cent ose 70 cent, atje është një kafe 3 franka 80 ose 4 franka 20. Këtu është je pronar shpiton, do të shtë nuk paguni, se në Kosovë pjesë e madhe e popullit janë pronar. Nuk janë lokaterë, që shqitojnë, nuk janë në Qiragji. Atje në Zvicër edhe me që në lokaterë pronar, kjetë atë e mblerë. Edhe këtu ka të atë e mblerë, po këtu është diçka ma ndryshë. Së mund të shme krasu të nëse një rrogë.